ardhur këtu deputet I PD-s, ka bërë fushat për mua për PS-n, dhe midis dy kohërave ka kap dhe ai një drejtori. Një ditë pasi kryeministri e thumboi në parlament, deputeti Lefter Maliqi u kundërpërgjigj ashpër duke thënë se tani u hapën letrat dhe ai do të flasë me fakte. Kërcënon se do ta nxjerrë kryeministrin Lakuriq me disa filmime që sipas tij do të publikohen shumë shpejt. Deputeti Maliqi sfidon hapur kreun e qeverisë duke paralajmëruar se do të jetë ballë për ballë me të në parlament. Në qoftë se ky është burr, sot fillon deklarata e parimja. Do të jetë përballë meje në parlamentin e Shqipërisë dhe do ta zhvesh Lakuriq siç është. Mos të kujtoj ky palaço se ka vdekur prifti dhe videot e priftit apo kasetat të dashi pezës apo të lokalet e tiranës mungojnë. Po e përsëris, nuk mungojnë videot dhe kamrat e këti mashtrusit, të këti skenaristit të 21 janarit, të këti skenaristit të puqit të shtetit, të këti skenaristit që çfarë nuk bëri për të rëzuar qeverin Berisha apo edhe Zotin Meta. Maliqi flet për përpjekjet e Tiranës për pazares e ai 2017-ës, por si pas ti askush nuk e beson më. Ka frik nga koalicionet, ka frikë sepse këtë do marveshje si 2017-ën, me Zotin Basha, por nuk ka rrinë me sepse i doli boja, dhe vetëmja rrugë të njën mesajet kërsunuse, është prisja dhe grisja e marveshjes në rezidencën amerikane, duke përdorur dhe duke kryuar forcë të re politike me deputetet e blerë të opozitës së re, se ky njeri, po ja u them, dhe atë palaç oligarkia lënë mbrapa këtyre për të kryuar forcën e re politike, që e ka përdorur për të blerë votat, një oligark që jeton Tiranë apo Durrës. Maliqi e konsideroi ditë të zezë për shqiptarët votimin e Parlamentit Evropian të rezolutës për Ballkanin Perëndimor, ku përfshihen edhe 15 kushtet për Shqipërinë.